Tega e Partisë Demokratike në Prizren të njëjtën në mbrëmje ka mbajtur tubimin qendror me antarë dhe simpatizantë të saj në palestrën e sporteve së Zejsuroj. Në hapjen zyrtare të fushatës në Prizren morën pjesë drejtuesit më të lartë të këtij subjekti politik dhe një pjesë e kandidatëve për deputet në zgjedhjet e 6 shtetorit. Lideri i PDK-s Kadri Veseli para masës së dëbuar ftoi të gjithë qytetarët që të dalin masovisht në zgjedhjet e së dielës së ardhshme dhe ta mbështesin fuqishëm partinë e tij, e cila do të orientojë vendin në kajin e duhur përmes luftës kundër korrupsionit dhe nepotizmit, si dhe do të angazhohet për zhvillimin ekonomik të vendit dhe për krahje të rinisë. Ai tha se prioritet do ta ketë gjithmonë Prizrenin dhe qytetarët e tij. Unë do të punoj fuqishëm. Do të jam për krah. Çdo qytetar i vendit. Një mesazh e kam për rinin tonë. Kryetari Degës dhe kandidati për deputet Shaqir Totaj tha se vetëm PDK i prim proceseve që i nevojiten Kosovës dhe ato arrijen vetëm me kryeministrin në ardhje Kadri Veseli. Imazhi i lidhjes tonë me ministrin në ardhje Kadri Veseli, personaliteti i dëshmuar me angazhimin e tij në të gjitha fazat e historisë në drejtë Kosovës, do të garantojë më fort se sfidat serioze që na presin në procesin e përmbytjes finale të shtetit martimit, dhe antarësimit të Kosovës në institucionat tërkombëtare si OKP, UNICEF, Interpol e të tjera, do të përmbyllen me sukses. Ne e kemi një lider i cili ka fortë dhe mbikëqyrëse, i cili ka përfim, i cili ka kurajë, dhe nuk e kemi një lider i cili asë nga nga partisë vetë nuk ka fuqive mbikëqyrëse dhe si mund të ketë Një fjalë rasti e ka mbajtur edhe kandidati për deputet dhe ministri në detyrë i kulturës Kujtim Gashi, i cili tha se me fitoren e PDK-s me 6 shtetor fiton Kosova dhe qytetarët e saj. Ju ato Partisë Demokratike të Kosovës, miqtë dhe shokë, besimi juaj në programin e Partisë Demokratike të Kosovës dhe ambicionin qeveritar të kryeministrit në ardhje Zotit Veseli, pra vota për Partisë Demokratike të Kosovës, dhe kërtojnë të serje në 6 tëtorës në 2019, do tjetë kërtëmeri i fitores e Partisë Demokratike të Kosovës, do tjetë vëndjerë një juaj sovran i përgjithimit për Partisë Demokratike të Kosovës, për të amurë në shkaj e në cilje, në ju dhe në tretin në një gjithë të cilje, do gjithë në ranë të shqit e historisë. Gjatë këti tubimi janë prezentuar të 8 kandidatët e PDK-s për deputet nga Prizreni.